Te fu un torret. preso di ambassador. Pre mes ni viti io torni Cipri. Tani che ni opinioni in tue per iete de citeti tu de si leggi messaggi io ai per shiptare, tani io vede per politica, po per opinioni pubblicitarie. As you have said, I've lived now more than Është e one vërtet, pra, ajo që thatë që kam pak më shumë se një vit që jetoj në Tiranë, por unë kam vizituar, kam shkuar në vëndet të ndryshme të Shqipërisë, pavarësisht se jetoj në Tiranë, natyrisht. Ky ka qënë një objektiv vim i shumë i rëndësishëm për të njohur Shqiptarët dhe prandaj takohem me qytetarët Shqiptarë ku do që shkoj. Pra, kam takuar njerës që kanë një zemër shumë të madhe, njerës të ngrohtë që kanë një inteligencë shumë të madhe. Kam takuar student shqiptar, të rinj shqiptar që më kanë befasuar, më kanë gëzuar me potencialin e tyre. Dhe kjo është gjëja edhe më e rëndësishme për mua. Pra, ne duhet të bëjmë të pamundurën që në veçanti brezi i ri dhe më të rinj në Shqipëri, në një vend ku 30% e popullsisë është nën moshën 30 vjeç dhe 25% është nën moshën 20 vjeç, që këta të rinj të mos humbasin këndvështrimin e tyre për të ardhur, por të kenë besim tek vendi i tyre, të kenë besim tek Shqipëria, por të kenë besim edhe tek BE-ja. Dhe kjo është arsye sepse sot, pas një momentit të vështirë që patëm javën e shkuar, mesazhi im për qytetarët shqiptar është ata të vazhdojnë të kenë besim tek perspektiva, tek ardhmja europiane. Mos hiqni dorë, puna do të vazhdojë dhe unë jam besimplot që në rast se kjo lloj ecurie dhe progresi vazhdon përparimit të ecë në Shqipëri, një ditë më shpejt se sa vonë, ky këndvështrim dhe kjo perspektivë, kjo ardhmë do të bëhet realitet dhe ky është edhe objektivi i të gjithë punës time në Shqipëri. Shumë faleminderit.